pi bej, burrë se ka di gjë burrë. Gjavdis. Daldis lak. Jo, nuk kemi avdis. Jo, Jo, ne. ne drejt, së gjavdis, pa ju të kanë gjavdis. A, i shke burri fol burr. A ka gjerë trupa e ka punë shoh, ha. Valla, jo, sa s'o bëj, hiç. Se lak. Po muj më bu. Se. Lak, vetëm apo si diçka, vete, vete. Lak e ka çisho. Pra ta drejt për si të shuaj se se Ka pas. drejt. Po ma bëj pjërë për kobla këtë. Ja, ja, lak, lak, lak. Ti lak ti s'po je stabil, Ky lak stabil. është i rrafshit o burr. Ja rrafshon, Ky e rrafshit, ka, rrafshit, e di unë. lak se si rrafshon na na janë distanti. O lak, veç kallzoj burr ti që ty në maturanta që shqiptove me 14 veta. Që shqiptove. Po, me më thika, më thika Maltia, më Kallzoj. thika, më thika Maltia. Ju më po thika po na po na jam pejnë onda jo burr. On donu një thashë vazhdo qirë, come on, come on, veni 14 vetë s'ku kam fa fa fa. Ah, djalë. Di lak. Sa që të si di dala? A, të do Sa e kontributi? ko- kontribut i shqiptarit. Zemër. Kontribut është, sa kontributa ja? Pasha shpirtin e asaj. Kontributi si shkollë, Se me po di vjen. lak po e ka puno. E ka puno drejtor në gjimnaz, se e ka puno. Ishe në punëtorim që. Ah. Unë i drejtor o burr. O lak, kallzoj, ka- kallzoj lak që ne Ne marrë s'po që drejtori. Kallzoj lak që kallzoj që ne Arif Selmani, kallzoj që ti kush ma kaloi vitin mu? Kallzoj. Kallzoj. Lak, po se si lak se ku gjithë e zë burr, derta më dali piko. Ha, stonga tjetër. O lak, tani jem Një shoqë. një shot mirë. Lak, bëna tu ju dua Lak unë del, del pin kohë lak. Shqiptarëve A ka vetë shqiptarë. pin, ha? Ju dua thuj me gjithë atë website dhe faleminderit për website. Ju Thuj. faleminderit për Për- respektin. Edhe për website-in. Ha, ka dale. Ka dale se pe thën, ka dale. Që po dire?